Drejtoria Vendore e Policisë Durrës i është përgjigjur pozitivisht nismës së kryqit të kuq për të dhuruar gjak. Numri 1 i uniformave blu në Ritan Albani shprehet se ky është një bashkëpunim i vazhdueshëm, pasi punonjësit e policisë në Shqipëri jo vetëm mbrojnë jetën, por janë edhe pranë problematikave të tjera, veçanërisht atyre shëndetësore. Duke siguruar se do t'i përgjigje në vijimësi këtyre fushatave, drejtorin Albati ka falendëruar çdo efektiv policie që ka dhuruar gjak ditën e sotme. Punonjësit e policisë kudo në Shqipëri nuk janë vetëm punonjës policie të cilët mbrojnë jetën, por janë punonjës policie të cilët ndodhen pranë shqetësimeve apo problematikave të tjera që ka edhe pjesa shëndetësore. Ne kemi një bashkëpunim shumë të mirë me degën rajonale të kryqit kuq në Durrës dhe kemi përkrahur ndaj tyre edhe nismën për të dhuruar gjak. Ndaj shumë punonjës policie sot, të drejtorisë vendore të policisë Durrës, e përkrahën të nismën dhe janë këtu për të dhuruar gjak. Janë për të dhuruar gjak për njerëzit në nevojë. Ne vërtet jemi në shërbim të njerëzve çdo ditë për problematikat e tyre dhe luftën ndaj kriminalitetit, po jemi edhe për të dhënë ndihmën për anën shëndetësore të tyre. Ne ndodhemi në një kohë pandemie apo problematikash të tjera shëndetësore dhe do të ndodhemi pranë edhe herë të tjera të gjithë njerëzve që kanë nevojë. Ndaj unë i falenderoj të gjithë punonjësit e policisë dhe kolegët sot për këtë virtyt të tyre ndaj dhurimit gjak. Duke vlerësuar pjesëmarrjen, Ermira Guza, koordinatore e dhurimit vullnetar të gjakut pranë kryqit të kuq Durrës, saktëson se ky gjak i dhuruar do të shërbejë për të plotësuar nevojat për fëmijët talasemik dhe të dëmtuarve në aksidente rrugore. Kryqi kuq ju e dini që bën sensibilizimin në të gjitha institucionet për dhurimin e gjakut, për të plotësuar nevojat e spitalit me gjak, konkretisht për fëmijët talasemik dhe aksidente rrugore. Sepse për familjarët durojnë vetë familjarët. Me mbështetjen e drejtorisë së policisë dhe konkretisht të drejtorit, ne arritëm që të bëjmë një seancë durimi gjaku ke drejtoria e policisë. Organizimi ishte jashtëzakonisht i mirë dhe ne do të dëshironim që gjitha institucionet na jepnin një mbështetje të tillë, sepse është domosdoshme nevoja për durimin e gjakut për të shpëtuar jetë, sidomos fëmijët talasemik. Në këtë situatë të cilën ne po e kalojmë me shumë vështirësi. Në ambientet e drejtorisë vendore të policisë Durrës, gjatë gjithë paraditës së sotme është dhuruar gjak nga efektivët dhe punonjësit e këtij institucioni.